Komunës Istogut disa për ty në I njëf, para zgjedhjeve, vinë gjdo shpije kërkojnë votën, kurse pas zgjedhjeve zdojnë me dhe gju për qytetar, as për votus të ty në heqë. Në venin ku jetojnë, as njëherë nuk u kardi kushtedera, as nga Kuvendit Komunal, as nga asemlisat, as kush. Kur farë vizitës kom pas për mirqenje, as për eksistencë, as për kur gjonë lagjën ku jetojnë. Nuk I njëmi për arsysë se që 5 vjetë jëmë dalë në pension, edhe I kanë druhet. Tash me zgjedhje kanë ndruar asambleistët edhe ato nuk I ngjë mirë. Vin lagje në fshate, vin edhe nuk kemi mungesha kurrë. Jemi të furnizuar me ujësjellës, me kanalizim, me rrugë, nuk na mungon kurrë. Vallaj, kështu si figurë ngjathuesi 50%. E kështu jo, por si figurë po. Prej sa ditë para zgjedhjeve, jenë konë, prej zjedhët e masë mësë në konë heqë, drejtë sa e kanë mërë votën. Mos jenë konë, asë nuk e ndokë për ndreqim, asë nuk e ndokë për kanalizim, asë për kurzion. Valla jo, jo. Asë nuk ka orë kërë të shpia, lojën blohe, që aty jetë I maskovenit komunalit, jo. Ska orë, do përmëtimi me përnaj bojnë kovenit komunal. Jo dhe me boj, jo dhe me boj, më shku për shkruëm, më ndreqë jo, që të gjëmë si qëmë. Po, njof asamblejës dhe njof edhe kryetari. Aktivitetet ka shumë pak, përshkak se nuk vizitohen, shofë shumë gjone që nuk janë regu, janë premtu, nuk janë regulu. Për vota për në nëzojnë derën, kur pimorën vota, së fajnë mështë për nemo. Disa asamblejës I njënë në bazë aktivitetit që zhvillojnë, jo asë të madhë fërst ashtu, si me thonë në atë kuptimi dhe disa I një vetëm si figurativisht. Ka asamblejës të bukur do janë që janë aktivë. Zakonisht unë nuk një shumë, jo, saj për këtë asamblejës mu asë njëherë nuk e kumë po dikon. Në vendin ku unë jetoj, na kemë problem me kanalizim. Saj për këtë shpisë teme, personale, unë I qëta shkëm posë problem me kanalizim, bushet krejt po drumi ujë. Edhe zakonisht, unë e kom njëftu komunën, kom njëftu gjdo njerës, kanë ardhë, po nuk kanë morë asë një iniciativë. Kur gjo heqë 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 s'kanë morë. Po në avjen shumë keqë, për këta njerës nuk kom qa me folë ma gjatë. Jam shumë e shgënyme për ta. Në gjithë të gjithë asamblejistët, në gjithë, po me em, në përgjësi, që unë e qëtu jam në ndikon për I viti 2009, në këtë objekt, asë një përsen së shtar më afru që pëshin një dhe veqë që është rruga. Asamblejistët në përgjësi, kur vjen vakti vota, të në ngajnë të lodhin në kryt. Ma fërst që kanë bënu, që tarë kur s'kanë bënu. Mas poj që të rru, në kanë shtru, me kanalizime, me rrymë, me tana në kanë qytë. Ta shë kanë vardu për pjetë anë inë, për pjetë, edhe shdo rrugë e ulishtë që kanë shtru në asfalt, tana në rrugë të kanë shtru. Po, I nxha, shumicën I nxha, si figura I nxha kështu. Jemi qyteti vogël, një I them kajtë në me vetë. Nuk ma I menë që e në kondë një herë më në vizitu në fshatë aty ku jetoj për diska. Mu punu diska o punu, po punu e të ka pa, ka më marë kështu konkretisht me vizitu banorët, që aty në lagjën teme ju.